Kërkesën për punë, disiplinë dhe llogaridhënie para ligjit, kryetari Agim Aliu, punëtorëve të administratës komunale nuk u a bëri vetëm në përmbledhje interne. Këtë thirrje Aliu vendosi që ta bëjë publike. Përmes një njoftimi të postuar në faqen zyrtare të komunës së Ferizajt, është kërkuar që zyrtarët komunal duhet ta ushtrojnë detyrën zyrtare në bazë të dispozitave ligjore, ku gjatë proceseve vendimarse të jenë të përgjegjshëm dhe kujdesshëm në hartimin e shkresave dhe punëve të tjera që ngarkohen. Këtë veprim, kryetari komunës Agim Aliu e ka sqaruar edhe në mikrofonin e televizionit Tema. Ai tha se kështu ka vepruar, pasi që indikacionet flasin që jo të gjithë zyrtarët punojnë në bazë të obligimeve ligjore që i ngarkon vendi i punës. Sipas Aliut, neglizhenca e shërbyesve civil dhe mos përgjegjësia e tyre ka ndikuar që komuna të pësoj si njësi bugjetore, por edhe qytetarët. Kanë pësuar zakonisht dy grupe. Kanë pësuar komuna e Ferizajt si njësi bugjetore, për shkak të ankimimeve që janë bërë në kohëdër të padive të ndryshme, në gjykatat të ndryshme, në instancat të ndryshme gjyqësore, dhe pikësh për shkak të gabimeve të tyre, pikësh për shkak të neglizhencës të tyre, pikësh për shkak të papërgjegjësisë së tyre, tashmë ju e dini faktin që ne kemi një sasi të mjeteve monetare që duhet të paguajmë nga taksat të qytetarëve, respektivisht nga buxheti i komunës së Ferizajt pikërisht për shkak të kësaj neglizhence. Kjo është grupi i parë, kjo është çështja e parë që ka të bëjë me vetë institucionin që jam në kryet e tij. Ndërsa grupi i tjetër për mua dhe më i rëndësishëm janë vetë qytetarët, sepse vetë qytetarët janë ata që kanë pësuar nga këto gabime që janë bërë në kohëtër të përgjësive, kompetencave dhe autorizimeve që kanë zyrtarët e komunës. Dhe unë e kam shtuar pyetjen, çfarë faj ka qytetari nëse një konkurs është i paligjshëm për një çështje të caktuar që nuk e ka përfilur zyrtari i komunës gjatë shpallës së atij konkursi. Unë kam parë që janë zhvilluar procese të rregullta të rekrutimit të stafit të cilit do të qoftë aty, arsimor, shëndetësor, administrativ dhe në fund ka dalur që një shkelje krejtësisht e vogël zyrtari qytetari të pësoj nga kjo shkelje. Dhe zotja Liu, pse keni parë të udhës që këtë të bëhet një njoftim publik dhe jo të merrni masa interne përmes takimeve që mund të keni me punëtorët e tyre? Njoftimi duhet të jetë publik dhe është bërë publik pikërisht për faktin se unë jam i vendosur që të ketë transparencë maksimale të punës dhe të angazhimeve të mia. Kjo është një raund, por një raund tjetër është që pikërisht të qytetarët ta dinë që pikërisht ata nuk duhet dhe nuk do të jenë fajtorët që ndodhë një konkurs apo një padrejtësi dhe e tyre, për kundërzi do e kenë një njëri të tyre dhe njëri i tyre që të luftan për kauzën e tyre është kryetari komunës, sepse unë jam i zgjedhur i tyre. E derisa kryetari Aliu nuk përmendi ndonjë rast konkret të marrjes së masave disiplinore ndaj punëtorëve komunal, ai njoftoi se tashmë në qeverinë lokale funksionojnë komisione disiplinore, të cilat sipas tij tash e tutje do të kenë më shumë punë dhe angazhim. Unë po besoj se janë parë veprime dhe do të shihen veprime ka shi zotimeve që unë kam pasur se para shtetarëve të komunës së Ferizajt. Unë nuk do të toleroj asnjë shkelje. Ju e dini që qysh në konferencën e parë që kam bërë me ekipin tim me 21 dhjetor të vitit 2017, jam zotuar që kam thënë, asnjë sekond nuk toleroj të papërgjegjësisë të cilit do zyrtar që bën shkelje. Normalisht që për këto, gjithçka shkon sipas procedurave, sepse ka komisione disiplinore komuna e Ferizajt në të gjitha nivelet, komision disiplinore në kuadër të komunës, komision disiplinore në kuadër të QKMF-s, do jetë një komision në kuadër të arsimit, pra janë komisione disiplinore që në bazë të fushë veprimtarisë, fushë përgjegjësisë dhe legjislacionit përkatës marrin veprimet dhe vendimet. Dhe kjo shkresë e imja, do i ndihmoj më shumë pikërisht komisioneve të tilla që i bëjnë përgjegjës zyrtarë, sepse ata sigurisht janë të autorizuar të respektojnë ligjin, mirë po kjo shkresë sikur i obligon më shumë dhe do i obligoj më shumë dhe do i bëj edhe më të përgjegjshëm ata, por njëkohësisht komisioni do i shërbej, sepse ju më në fund keni pasur një shkresë pavarësisht autorizimeve që ju ka tërhequr vëmendjen dhe ju sërish keni treguar neglizhencë. Pra, një mos shtesë është në kuadrat e veprimeve dhe autorizimeve që duhet kemi. Që nga ardhja Agim Aliut në pushtet, shumë zyrtarëve komunal u janë ndruar pozitat, mirë po si pas Aliut, e gjithë kjo është bërë për shkak të performancës. Ndërkaq, burime brenda komunës flasin që ndrimi vendeve të punës në administratën komunale
në disa raste ka ndodhur edhe për shkak të aferave korruptive.